Nxënësit me dhjeta të gjimnazeve Partizani dhe Besnik Sykja në Tiranë ishin të ftuarit e kryetarit të bashkisë Erjon Veliaj. Qofse jeni në 1% e nxënësve më të mirë sot, probabiliteti na mëson që po jeni në moshën 18 vjeçare, tek kremi i kremit, tek ajka e ajkës. Gjasat janë që dhe në moshën 20, 30, 40, 50, 60, 70 vjeçare, do vazhdoni të jeni ke kjo pjesë e 1% e popullsisë. Që mëson, që punon fort, që ka ide kreative, që ditë bashkëpunoj, që ditë drejtoj në skuadër, kështu që prandaj them është fitore për qytetin. Bashkëpunoni, ju sugjeroj kryebashkia ku ekselentëve të Tiranës, pasi, si pas ti, ai që ditë bashkëpunoj, ditë drejtoj një skuadër. A justifikimi që shko se kemi shumë sime, nuk shkoj të shërbej do të një pjatë supë, kush është i mirë i bënd gjitha. Gjen kohë dhe për sport, gjen kohë dhe për shoqërin, gjen kohë dhe për një fest, për gjen kohë dhe për një shërbim në qendër sociale, për të mbjell capem. Edhe në këtë aspekt doja shumë që spari t'ju evidentoja, edhe t'ju thoja unë personalisht jam krenar për ju, dhe me shpresë gjithë qyteti e ndjen këtë, së dyti t'ju thoja që mos e humni këtë lidhje që keni me njëri tjetrin. Më të mirët e shkollave të Tiranës, tha Veliaj, janë fitorja e vërtetë e qytetit.